Edhe qëndrojmë tek zhvillimet politike, kam tani një lidhje drejt për drejt për me Skype-it analistin Ben Andoni. Mirëdita, mirë se erdhët zoti Andoni, paraprakisht faleminderit për kohën. Po, përshëndetje edhe mirë se gjej. Për të hapur bisedën, si e pat ju protestën e sot me të opozitës, çfarë mund të arrijë opozita për me saj, pasi le të themi opinioni publik tashmë është mësuar me akuzat për lidhje të qeverisë me krimin, duket sikur janë, po themi, të njëjtat skenar, të njëjtat deklarata, të njëjtat arsye pse organizohet protesta, po. Keni shumë të drejtë, më shumë po merren me pjesën e numrave, dhe numrat ju e dini që është një grack jashtëzakonisht e madhe. Në fakt, në mendimin tim, opozita duhet të vazhdojë me protestat, sepse vazhdimësia, konsistenca e protestave tregon normalisht seriozitetin e një kauze. Por, po mendoj që ai caku i 11 qershorit, që unë prapë besoj që dhe është një cak tranzitor, gjë të doroja shumë që të kishte një fund për Partinë Demokratike të zgjidhjes së problemit të tyre, do të vazhdoj. Dhe po mendoj një aspekt i pjesës së Partisë Demokratike, grupit e rithemelimit, është për të treguar që ata kanë mbështetjen më të madhe dhe ata arrin të organizojnë dhe protesta, një gjë që nuk shikohet në Partinë Demokratike legale, por se tek ata ka filluar përgatitja institucionale, sepse kanë shpalosur programe, kanë shpalosur dhe atë që ata besojnë për të rikthyer në pushtet. Është momenti më i mirë, po mendoj që me korrupsionin që rrethon majorancën, problemet shumë të vazhdueshme të tyre, opozita të vazhdojë me protestat. Nuk ka rëndësi numrat, ka rëndësi protestat dhe mbi gjitha organizimi sa më i mirë i seancave parlamentare dhe mbi gjitha artikulimi drejt i problematikave të vendit prej tyre. Po kam frikë që rithemelimi prap do shkasi në dhunë në parlament sidomos për të treguar që forca e tyre duhet të përgjigjet në këtë lloj mënyre përballë korrupsionit i cili tashmë ka marrë për masa të frikshme në vendin tonë. Është një betejë gati e pabarabart, sepse ju e dini që Zoti Ramas nuk pretendon të vi fare në parlament, dhe kjo po bëhet pak e përhershme. Mua më vjen keq për precedentin që është krijuar me kryeministrin e vendit, që nuk i konsideron fare opozitën, ashtu si po thuaj se është shumë indiferent edhe për grupin e vetë parlamentar dhe tjera. Duket që ai ka pushtet të jashtëzakonshëm tani. Por, gjithmonë i bie që aktet e dhunës ju keni parasysh, dhe sidomos kur preken njerëzit e policisë, gati shumëzohen në dy ose në tre nga njerëzit e majorancës për të treguar që identiteti i tyre nuk ka ndryshuar identiteti i rithemelimit. Një aspekt tjetër që kam në kokë është që ka ardhur momenti që ata duhet ta kuptojnë që për të sjellë një alternativë ndryshe në vendin tonë, duhet të jenë më të hapur dhe duhet të kenë fytyra të reja. Po, dhe në vijim të këtij argumenti, sepse opozita ka pasur aksion sot paralel, si jashtë ashtu edhe brenda parlamentit, përqendruar këtu tek figurat e reja dhe se çfarë po ndodh me opozitën. Ka pasur sot në kuvent një kërkesë për rikthimin e Berishës si pjesë të grupit parlamentar të Partisë Demokratike. A shihni këtë si një lëvizje të fundit për të shpëtuar Berishës mandatin dhe më tej pyetja që shtrohet, a mendoni se grupi i rithemelimit është konsultuar me ndërkombëtarët për këtë kërkesë? Jo, nuk e besoj që është konsultuar, sepse normalisht ju e dini që të shmangesh nga dy non grata të dy vendeve të fuqishme, tregon që do kishin probleme vendet e perëndimit në qovë se do e merni në konsiderat. Po ka një gjë që në qovë se keni parë me kujdes, vazhdimisht për dorën tuaj, qoftë nga opozita e dy krave, por qoftë edhe nga vetë majorancë. Në fakt, penalitetin mbi Zotin Rama, mbi Zotin Berisha, ligjërisht është jashtëzakonisht i madh, po them për pjesën që ai ka, qoftë me shtetin Amerikan, po dhe me mbretërinë e bashkuar, ashtu si tashmë gjithmonë më shumë, po bjen penalitete morale mbi Zotin Rama. Dhe akoma tuajt nuk po shprehen,
po duket një lloj indiferencë tyre në dukje për të pritur një alternativë të re, për të pritur një alternativë se çfarë mund ta drejtoj Shqipërinë në të ardhmen. Dhe po ta keni parë me kujdes, edhe në parlament ka shumë individ të cilët rinë të tërhequr, po artikulojnë shumë drejt. Shumë si që është rasti i zonjës Tabaku, që po mundohet me shumë kujtes të ngrej atë personalitetin e vetë dhe të dalin mbi të dyja grupimet. Kurse përsa i përket Zotit Berisha, e besoj dhe ju e kuptoni që është gati e pamundur në këto momente dhe më shumë duan që të tregoj një kaos besueshmërie me Zotin Berisha, për ta mbështetur, sepse unë jam i sigurt vetë që edhe pjesa më e madhe e tyre nuk do e donin që të kthehesh prapë Zoti Berisha, e para sepse ai edhe në hije i ka bukosur fare personalitetet e tyre, dhe llogaritë po të jetë Zoti Berisha në parlament, ata janë thjesht pastaj zëra që amplifikohen nga Zoti Berisha, por nuk janë zëra me identitet. Në qoftë se kanë një çik identitet, njerëzit opozitës kanë tashi në momentet që nuk është Zoti Berisha. Prandaj po ta shikoni me kujdes Zotin Bardhi, ju e mbani mend para dy vjetësh që çfarë thoshte për Zotin Berisha, dhe tani ka marrë një lloj, të themi, force, ka marrë një lloj identiteti për t'u shprehur. Por është ajo që thash pak më para, duhet patjetër që ata të hapen dhe duhet pa tjetër që të mendojnë shumë mirë për alternativën që do afrojnë shqiptarve, ofertën që do japin shqiptarve, se kanë ngelur dhe pak muaj nga zgjedhjet. Po, mbetet për të parë se çfarë oferte do të kenë ata përpara votuesve elektoratit shqiptar për zgjedhjet e 2025-s, diku te 6 muaj larg. Po, zotë Andoni, do doja të merr një koment edhe për zhvillimet në Himar, ku një ditë më parë dha dorëheqjen kryetarja e komanduar, ajo në fakt e argumentoi edhe përmes një letre largimin e saj për arsye personale, por përfaqësuesit e opozitës flasin për një presion qeveritar. Ju si e shihni? Po, unë shikoj që realisht një marë, në qofë se nuk merë fund pjesa e Zotit Beleri, do jetë shumë e vështirë për të drejtuar si lido kandidat që do vi. Sepse me qëfar shikojt kanalit që janë poshtë nuk mbështetin asë një loj kandidature, që do thotë t'i lënë t'i punojnë, të punojnë ratë. Do më besoj që edhe i që do vim basonjës Bala në fjallë, edhe i do ketë shumë probleme. Pra arsyen që ju e dini që atje qoftë kryetari që ka fituar, qoftë ai që ishte para ti dhe që ushtroi detyrën, Zoti Goro, janë pas hekurave. Dhe ju e kuptoni vetë që sa vështirë është për një individ të dali mbi këta, sepse po ta keni parë me kujdes, pushteti lokal me ne nuk vepron me logjikën që t'i largohet pak politikës dhe të merret me problemet që shqetësojnë komunitetin, por janë vazhdim i politikave qendrore, që unë mendoj që Zoti Rama e ushqeu shumë gjatë kohës së fushatës, ndërkohë që gjithë pjesa dhe gjithë gjyqi ndaj Zotit Beleri dhe sidomos mbështetja e jashtëzakonshme të Greqisë i ka dhënë karburant shumë të madh, që do të thotë çdo kandidat e ka shumë vështirë para atij identitetit të madh që ka ngritur për kryetarin në hijet e Himarës, Greqia. Po, dhe në fakt ka një emër që artikulohet, zoti Andoni, është zoti Vengjel Tavo, edhe vetë kryeministri kur ishte për vizitë në Himar, e artikuloi emrin e tij, tha drejtoni tek zoti Tavo për problematikat. Po, sipas jush, pse Rama po e kërkon me kaq ngulm këtë bashkim? Çfarë lidhet kjo? Jo, më lidhet më shumë me një lloj krenarie, sepse për hirë të vërtetës, përveç problematikave që janë atje dhe këtu shmange, problemit të pronësisë që është i papërfunduar, ka një çështje e cila e kalon çdo gjë, është çështja e dinjitetit të zonës. Me çfarë shikoj, forcat politike më shumë aktivizohen në momentet e zgjedhjeve, përveç këtij rasti tashmë që ka kaluar momenti zgjedhjeve dhe po vazhdojnë të merren me Himarë. Në një farë mënyrë atë forcën duan ta tregojnë edhe me këtë lokalitet, të themi, të vogël, po që nuk është i vogël tani me shtrirjen e madhe
gjeografike që ka pasur. Në mendimin tim duhet ta linin rrallë të marrë, e para s'm ka pëlqyer kandidatura e zotit Beleri, po derisa u vendos edhe u mbështet nga opozita, nuk e çfarë të thuash më. Dhe në qoftë se do kishin zgjedhur një kandidaturë tjetër më normale, dhe nga ana tjetër unë mendoj që PS-ja me PD-n mund të vepronin ashtu siç kanë vepruar në raste tjera që mund kishin zgjedhur një kandidaturë të pavarur edhe ta mbështesnin të dyja. Nuk do ishin përballë kësaj situate. Dhe me Greqinë mund të shikonim situata tjera, po jo të jemi ngërç për një rast të tillë që ka kaluar gati në grotesk tash. Po, dhe së fundmi do doja ta shfrytëzonim bisedën së bashku për t'u pyetur edhe se si e pat ju vizitën e kryeministres Italis Giorgia Meloni ditën e djeshme në Shqipëri. Cilat ishin mesazhet sipas jush? Dhe a mendoni se Shqipëria përfiton nga kjo marrëveshje me Italinë? Shikoni, mesazhet i dha vetë, por duket që ishte një mbështetje e hapur për Zotin Rama. Zotin Rama ka bërë një gjeje të jashtëzakonshme për sa i përket ndihmës së zonjës Meloni, figurës së saj në këtë momente. Kuptohet që çdo gjë bëhet në emër të asaj mbështetje dhe respekti që ne kemi për Italinë, por në këtë rast Zotin Rama ka kaluar jashtëzakonisht. Ka të kaluar jashtëzakonisht. E para ka të kaluar pjesën e forcës politike të ti që përfaqëson, që është e majtë, që mbështet një parti të djathtë, ila ka shumë probleme në vendin e vetë, e madje ju e dini që Zotit Rama veti ka krijuar probleme me të majtën italiane, dhe nga në tjetër emisioni që ka qenë jashtëzakonisht i ashpër për të dy, qoftë për Zotin Meloni, po qoftë për Zotin Rama, dhe një farë mënyre të dy kanë mbështetur njëri tjetërin. Zotin Rama ka shumë momente që e identifikon veten e vet me Shqipërinë dhe merr vendime tashmë, po mendoj edhe mbi staturën e vet. Kjo për shkak të forcës së madhe të pushtetit që ka, edhe mbi gjitha zotrimit të gjithë institucioneve në vendin tonë. Më vjen keq të paktën që as grupi parlamentar i Partisë Socialiste, po qoftë dhe në ekzekutiv nuk kemi zëra që të jenë të kujdesshëm për këtë marrëdhënie. Megjithatë, ajo tashmë po merr jetë, të shikojmë se si do vazhdoj. Unë mendoj që do jetë shumë e vështirë për Italinë që të rrijë ato parametra që mendon, po për Shqipërinë në fakt ka krijuar një lloj shqetësimi, sepse gjendemi përballë një momenti ku neve tashmë duhet kujdesemi shumë për të thënë pjesën e jashtme të kampit, po dhe mbarvajtjen e kampit. Ndërkohë që Shqipëria ka probleme pa fund, ka probleme integrimit të lokaliteteve të tëra dhe krijimit, mundësit krijimit të vendeve të punës edhe të kështu. Dhe artikulimi vazhdueshëm i sensit të bujarisë së shqiptarëve, të hapjes së shqiptarëve, nuk ka nevoj që t'i tregojmë me këto, se ne kemi treguar. Ai komuniteti shqiptar që është një Itali është integruar dhe po e ndihmon Italinë jashtëzakonisht me vitalitetin e vet, ndërkohë që qeveritë shqiptare mbas 90-s kanë qenë jashtëzakonisht dashamirëse me Italinë. Po mendoj thjesht si mesazhe ishte mesazhi i mbështetjes së plot nga ana e ekzekutivit të zonjës Meloni për Zotin Rama. Kënaqësi. Në këtë rast duhet kemi parasysh që Zoti Rama duhet ketë në kokë që veprimet që bën një ekzekutiv duhet llogarisë dhe ekzekutivet e tjera që vinë mbas tij. Ashtu si dhe për zonjën Meloni, duhet gjithmonë të llogarisësh edhe interesat e atyre që do vinë mbas teje, gjë që as zonja Meloni as Zoti Rama kanë përshtypje nuk i kanë shumë parasysh. Na i si komunikimi, ju përshëndes. Faleminderit. Mirupafshim.